Elidon, përshëndes, si paraqitet situata në këtë moment që flasim dhe cilat janë pasojat e stuhisë që kanë përthyer vendin që prej ditës së djeshme? Përshëndetje, atëherë prej disa minutash në Gjirokastër janë rikthyer sërish rreshjet e shyllës, por që për fat të mirë ato janë me një intensitet të ulët duke shoqëruar kështu edhe minimizimin e problematikave në Gjirokastër, që në qoftë se do të ndaleshin tek ato të fundit, duke nisur qendra dita e djeshme, por edhe gjatë kontaktit që un kam patur me prefekturën e Gjirokastrës më bërë e ditur se kemi patur vetëm disa raste të cilat janë shënuar në qarkun e Gjirokastrës, ku përfshihet edhe përmeti dhe Tepelena dhe konkretisht gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme, ka qenë për disa minuta e bllokuar akti përmet tre urat, pra pika doganore e tre urave, si pasoj e shkarjeve masive të dheut, ku është vështirësuar ndjeshëm qarkullimi e automjeteve, po me njerë pas ndërhyrjes nga ana e prefekturës emergjencave civileve, por edhe atyre firmave të cilat bajnë në mirëmbajtje këtë aks rrugor, kjo e fundit është hapur dhe tashmë nuk kemi asnjë problematik në këtë zonë, ndërsa sa i takon Gjirokastrës, ashtu si edhe vitet e kaluara, problematik po shënohet në aksin rrugor rural malor, Picar Golem, ku si pasoj e shkarjeve të inerteve, ky aks është tashmë i bllokuar dhe forcat e bashkisë Gjirokastrës janë duke punuar për të kthyer normalitetin në këtë zonë, siç e thash gjithmonë. Elidon, pra në këto momente që flasim, ka akse rrugore të bllokuara ku ka vështirësi qarkullimi? Në këtë moment bëhet fjalë vetëm për aksin rural malor Golem, Koloj në Gjirokastër. Është një aks rrugor i cili gjithmonë ka sjell problematika në rreshjet në kohën ku kemi patur rreshje në rajonin jugor, ndërsa sa i takon energjisë elektrike kemi mungesë të saj në disa fshatra të komunës Cepo, ku edhe nga ajo që më është konfirmuar, grupet e punës janë në teren për të rikthyer energjinë në këto zona, pasi kemi të bëjmë me disa dëmtime të linjave elektrike, të cilat për hir të vërtetës janë të mjaft të vjetra dhe të amortizuar. Në qarkun e Gjirokastrës ku ka probleme me furnizimin e energjisë elektrike? Për momentin jo, përveç se kësaj njësi administrative që unë sa po përmënda. Ndërsa një lajmë i mi të pak në duke i referuar edhe intensitetit të reshjeve të djeshme të shiu të rëna në qarku në jugorë, është fakti që edhe niveli i lumit vjosa në përmet, që është një pik mjaft kritike dhe nxehtë në jug të vendit, është brenda kuotës saj normale dhe në këtë moment e shënon 4 metra nga 7.8 metra që ka pikën kritike të saj. E njëta gjë mund të thuhet edhe për prurjet në lumin në Drino në Gjirokastër, ndërsa edhe në aksin rrugor Tepele në Gjirokastër, si pasoj e prurjes së liçenit të Virojit, nuk po shënohet problematik për fatë mirë, që çka mund të sjellë edhe pasoja apo bllokim të tri aksi rrugor që lidh rajonin qytetin e Gjirokastrës me pjesën tjetër të Shqipërisë, ndërsa sa i takon rrugëve nacionale Gjirokastër, Tepelen përmet edhe Anasjelltas, ato janë të gjitha të kalueshme dhe pa asnjë problem për drejtuesit e automjeteve. Elidon, dje një grup turistësh janë bllokuar në kanionin e Langaricës, çfarë ka ndodhur konkretisht dhe si paraqitet gjendja shëndetësore e tyre? Është një zonë që për hir të vërtetës po kthehet në problematik gjatë viteve të fundit për shtabin e emergjencave në Gjirokastër, duke përmendur sigurisht këtu edhe atë të përmetit që kanë në administrim këtë zonë, e cila përkon kanoni Langaricës, pra që është mjaft pranë edhe me banjat termale të bënjës, një zonë kjo mjaft e preferuar dhe eksplorohet nga turistë të huaj. Bëhet fjalë që të kemi patur mbrëmjen e djeshme, pra pas orës 00 të mesnatës, gati 23 turist nga Polonia, Çekia dhe Franca, të cilët për fatë mirë nuk kanë qenë në brëndësi të kanionit, por janë bllokuar në automjetet e tyre në vend parkimin që është pikërisht në hyrje të këtij kanioni. Pasi ata kanë lajmëruar forcat e emergjencave, është bërë mundur që ata të transportohen drejt të qytetit të përmetit dhe për fatë të mirë nuk kemi patur asnjë problem shëndetësor për asnjë prej këtyre turistëve. Megjithatë, kjo zonë ngelet mjaft problematike, duke ju referuar këtu edhe mbrojtjes të mjedisit të statistikave dhe bilanceve ata që kanë nxjerr her pas here. Është një zonë e cila eksplorohet nga mjaft turistë, po të cilët
fute në brendësit të këtij kanioni pa e njohur atë nga ana geografike, pa u shoqëruar me një vendas apo person që e njeh këtë zonë, sigurisht duke mos respektuar edhe sinjalistikën e cila duhet thënë që ekziston në këtë zonë, po që nuk respektohet nga vetë aventurierët, po them të cilët marrin këtë risk mjaft të lartë, sidomos në kohë të keqe dhe në orët e vonat të natës ku jo pak herë janë bllokuar dhe jeta e tyre është vendosur në rrezik. Eridon Berberi, faleminderit për raportimin tënd.